Për shëndetje e nëzënës të dashur, unë jam mentor Hajrizi, mësimë dënës i gjuhës Shqipe. Sot, do të mësojmë për autobiografin. Rezultatet e të nëzënit për orë mësimore. Ledzon një autobiografi të shkurtër. Dalon autobiografin nga biografia. Shkruan një autobiografi të shkurtër. Fjalet kyç, autobiografi, veta e par, biografi, veta e tret. Mësimin mund të gjeni në tekstin mësimor, gjuha shqipe 8 në faqe 128. Kujtojmë. Autobiografia dhe biografia janë tekstet të shkruara në prozë. Ato të regojnë jetën e një njeriu. Ato mund të tregojnë gjithë jetën e një njeriu ose pjesë të saj, ngjarje të veçanta të saj. Autobiografia shkruhet në veten e parë, për veten. Pra, në një tekst autobiografik, autori, tregimtari dhe personazhi janë i njëjti person. Për emrat që përdoren më shumë janë un, mua, ime. Biografia shkruhet në vetën e tretë, pra jo për vetën, po për një tjetër. Un tani kam shkputur një pjesë për autobiografin nga botimet Albas, që konsideroj se kjo pjesë që do të alizoj tani, do t'a shpjegoj para jush, por edhe pjesa që do të vijë më pas, do t'ju ju hy shumë në punë. Autobiografia apo jetë shkrimi është rëfimi jetës personale. Termi autobiografik rjedh nga tri fjalë greke, autos, vetvetja, bios, jetë, Grafo shkruaj, pra autobiografia është rëfimi një jete që të regohet nga vetë personi që e ka jetuar. Si regullë shkruhet në vetën e parë, por duhet të kujtojmë dhe duhet të bëjmë përjashtim kur përmendim autobiografin që ka shkruar noli. Koha dhe të veçantat e rëfimit Ndjarjet që thuhën në një autobiografi kanë ndodhur realisht dhe të regohen si pas një regulli logik e kronologik, ashtu si të biografia edhe në këtë rëfim përfshihen vetëm qastet më të rëndësishme në jetën e autorit. Ndjarjet intime ndërthuren me ndjarjet shoqërore, ashtu si që kanë ndodhur në të vërtetë analiza. Në një autobiografi dalohen faktet objektive që janë të zhveshura nga ndjenja e emocione. Gjithashtu, kemi edhe përshkrime të gjendjeve shpirtrore dhe reflektime personale të vetë autorit që na qojnë drejt rëfimit subjektiv. Në përmjet analizës së fakteve dhe të proceseve të vetëdijes individuale ose analizës autori heton botën e tij subjektive duke na shprehur ndjesin që ka provuar kur ka ndodhur ngjarja nga ana tjetër mund të na e komunikoj drejt për drejt atë që ndjen në çastin kur shkruan gjuha Gjuha e autobiografisë është e zgjedhur dhe e shkruar me shumë kujdes, sepse a që shkruan një liber të tilë nuk e bën për vetën e ti, por për ledzuesit. Përdoren fjalë të zgjedhura dhe shmangen shprejhje të holsishme bisedash. Dhe tani këtu kemi një autobiografi të shkurtër. Unë filova të shkoja në shkollë në dorës. Atje mësova të këndoja e të shkruaja gjuhën shqipe dhe greqishtën ere. Dho ma ime i kishte dritaret nga deti. Unë i shikoja shpesh anijet kur vinin e largoheshin. Ato vinin nga triestja, e ultonin për në Korfuz. Pra, kjo është një autobiografi e shkurtër. Që do t'ju ndihmoj pasaj që edhe ju, kur shkruani një autobiografi, ta shkruani sa më mirë të jetë e mund shme. Kujdes, mos nga troni autobiografin me kujtimet, ditarët, letratë këto të fundit nuk shkruhen për publikun. Mos nga troni po ashtu biografin ose autobiografin me portretin ose autoportretin. Këto të fundit përshkruajnë pamjen e jashtme ose ndjenjat e autorit. Edhe për këtë orë, kaqë, uroj që ju në vazhdimësi të mësoni dhe të respektoni të gjithë ata që janë pranjush. Miru pafshimë!